Përshëndetje të nderuar shikues. Me të shfaqur virusi COVID-19 edhe në vendin ton, qeveria e Kosovës mori vendim që të mbyllen të gjitha institucionet arsimore në vend. Kjo si mas parandaluese të përhapjes së këtij virusi, për të filluar më pas me mësimin online në distancë. Së fundmi, Ministria e Arsimit në Qeverinë e Republikës së Kosovës kanë zier një udhëzues për vlerësimin e nxënësve gjatë mësimit në distancë. Për të biseduar për këtë çështje, të ftuar në intervistë speciale kam drejtorin e arsimit në Ferizaj, Afrim Llabjani, të cilin besoj tani e kemi në linjë. Po e kemi në linjë drejtorin. Përshëndetje drejtor. Përshëndetje për ju dhe për televizionistët e juaj. Tham që Ministria e Arsimit kanë zier një udhëzues për vlerësimin e nxënësve gjatë mësimit në distancë. Mund na tregoni më gjerësisht se për çfarë udhëzuesi bëhet fjalë? Po në fakt e cekt edhe jo, në fjalim në juaj se me 12 mars të këti viti janë mbyllur të gjitha institucionet edukative arsimore si shkak i pandemis që paraqet në tër globin në përgjithësi. Dhe si rezultat i kësaj, edhe Qeveria Republikës së Kosovës mori vendimet të cilat ishin në harmoni pothuajse me të gjitha vendimet e shteteve të tjera për të mbyllur këto institucione, mënyrë që për të vazhduar pastaj mësimin në distancë. Një mësim i cili filloi të realizohet nga 23 marsi, duke filluar nga niveli 1-5, pastaj 6-9 dhe niveli 10-11, po për të rikthyer pastaj me 10 prill edhe në nivelin 0. Dhe gjatë kësaj pune, u pa se do të jetë pothuajse u pa se pamundur ndoshta të mendohet se shumë shpejt do të kthehemi në bankat shkollore dhe Ministria e Arsimit filloi të na jap informacione neve se është duke punuar edhe për hartimin e një udhëzuesi për vlerësimin e nxënësve, sepse tani më ndryshimi i mësimit ka të bëjë është jashtëzakonisht i madh. Nga një mësim që kemi pasur në bankat shkollore, tani më kthyer në një mësim online, në një mësim distancë, i cili është duke u zhvilluar përmes radio-televizionit të Kosovës, televizionit publik gjithsesi dhe platformave të ndryshme të cilat janë duke i përdorur mësimdhënësit në përgjithësi. Si rezultat i kësaj pune që ka ardhur, atëherë Ministri i Arsimit arriti që brenda javës së kaluar të hartojë një udhëzues, i cili udhëzues tani më e kemi edhe në zyrat tona, por që është i shpërndarë edhe për të gjitha shkollat. Fakt, tani më të gjithë drejtorët e shkollave e kanë udhëzuesin dhe po besojmë se brenda këtyre ditëve ata do ta përcjellin edhe tek mësimdhënësit, në mënyrë që mësimdhënësit ta kenë para vete, ta lexojnë, ta analizojnë dhe të shohin se si mund ta bëjmë vlerësimin e nxënësve me mësimin në distancë, kur dihet se është një përvojë e re për neve si shtet i ri që jemi, por edhe si rezultat i realizimit të plan programeve mësimore gjatë kësaj periudhe. Çfarë metode do të përdoren drejtori gjatë realizimit këtij udhëzuesi? Në fakt ky udhëzues nuk ofron ndonjë zgjidhje të gatshme për vlerësimin e nxënësve. Më shumë është një udhërrëfyes dhe jep ide se si duhet veprohet dhe zbatohet në kuadrin të këtyre në kuadrin të këtij konteksti në të cilin janë vepruar dhe rrethonat. Por megjithatë, këtu janë dhënë disa metoda, disa kritere, disa udhëzime se si mund të bëhet vlerësimi i nxënësve gjatë kësaj periudhe dhe po besoj se mësimdhënësit do ta kenë të qartë, do ta lexojnë, do ta analizojnë, do të shohin se cilat janë përparësitë dhe cilat metoda mund të ndoshta edhe të bashkëdyzohen me ato metoda të cilat i kanë që i kanë përdorur gjatë kësaj periudhe, sepse unë po besoj se mësimdhënësit gjatë kësaj periudhe kanë përdorur ndonjë mjet identifikimi, në fakt kanë përdorur ndonjë formular vlerësimi në këtë kontekst, në këtë kohë, sepse shumica e mësimdhënësve, shumica e shkollave tani punojnë me kurrikul të re dhe kurrikula e re e ka të parasysh një ditar personal që duhet ta mbajmë mësimdhënësit për së cilin nxënës, për së cilin klasë dhe po besoj se ato shënime të cilat i kanë marrur deri tani dhe ky udhëzues i cili u ofruar tani do të jetë një bashkëdyzim i këtyre dyja, në mënyrë që tani ata ta kenë më të lehtë për të bërë një vlerësim, sepse e dim që çështja e vlerësimit është një çështje jashtëzakonisht komplekse, jo vetëm tek ne, por edhe shtetet të cilat kanë një traditë akoma më të madhe në procesin edukativ arsimor. Për cilat cikle arsimore është nxjerr ky udhëzues? Përfshin të gjitha ciklet këtu, si ato të ulta dhe ato të larta? Po, në fakt pas atyre që përmenda më lart, se që janë metodat, pastaj disa kritere, pastaj disa parime të cilat janë dhënë, në këtë kontekst janë bërë edhe është bërë edhe puna për vlerësimin sipas niveleve të cilat edhe i ndjekin nxënësit. Kështu, ne duke pasur parasysh që kemi nivelin nga 0 deri në klasën e 12, që janë duke ndjekur mësimin online,
apo mësimin e distancë, në këtë uzus janë paraparë që të bëhet edhe vlerësimi për nivelin parafillor, nivelin fillor, nivelin e arsimit të mesëm të ulët, të mesëm të lartë, të arsimit profesional, por është shumë interesant se është bërë edhe një punë në vlerësimin në lëndët artistike, sepse ne dimë që kemi shkolla profesionale, të cilat kanë të bëjnë siç është shkolla për shembull Çekzadeja në komunën e Ferizaj, shkolla e muzikës, por është edhe ajo që është shumë e rëndësishme, është bërë edhe një punë në realizimin e vlerësimit të nxënësve me UE të veçanta, për cilën tani ministria është duke ka organizuar një platformë dhe përmes mësimdhënësve të cilët i kemi ne, mësimdhënësin mbështetës, asistent për fëmijët me nevoja të veçanta dhe mekanizmave të tjerë, është duke zhvilluar mësimi edhe për këtë kategori të fëmijëve. Siç përmendet edhe ju më lart, drejtori, dihet që kjo formë e mësimit është e re në vendin tonë. Andaj sigurisht se duhet edhe bashkëpunim me prindërit për të realizuar sa më lehtë vlerësimin e nxënësve gjatë mësimit në distancë. A do të ketë bashkëpunim me prindërit? Po në fakt po, ne tani e dim se nxënësit janë tërkohë në shtëpi dhe pothuajse tërkohat të cilën ata duhet të menaxhojnë është në bashkëpunim me prindrin. Prindrit e kanë një rol jashtëzakonisht të madh në këtë drejtim dhe po ashtu edhe me këtë udhëzues është përmendur dhe janë disa sqarime, disa udhëzime se si edhe prindrit duhet të qasin këtij problemi, këtij vlerësimi, sepse dihet që ata janë tërkohë, fëmijët janë siç e thash tërkohë në shtëpi dhe menaxhimin e kohës mund ta bëjnë bashkëresht me prindrit. Dhe këtu kërkohet janë disa udhëzime jashtëzakonisht mira, të cilat ipën se si edhe prindrit duhet të qasin këtij udhëzuesi dhe si duhet të jenë në bashkëpunim me mësimdhënësit e tyre për të bërë një vlerësim samaral, sepse ne e dimë që kemi nxënës të cilët akoma nuk janë në atë stadin e përdorimit të mjaftueshëm të teknologjisë, siç janë në niveli parafillor dhe niveli fillor, dhe prindrit me siguri se do të jenë një ndihmues i madh në këtë drejtim dhe do të jenë po ashtu edhe mbështetës të kryerjes së detyrave. Pra do të jetë një bashkëpunim i ngushtë mes prindrit, nxënësit dhe mësimdhënësit për të ardhur në një vlerësim samaral. Mirë, drejtori, dhe për fund, si po shkon rrjedha në përgjithësi e mësimit në distancë në komunën e Ferizajt? Thënë të drejtën e potencojmë në edhe me lartë, se është një risi në zhvillimin e procesit mësimor në Republikën e Kosovës, dhe unë si drejtori arsimit në komunën e Ferizajt, e kam thënë edhe në intervistat të më ershme, duhet të jem falëndërues dhe mirënjohës të gjithë mësimdhënësve, prindërve, drejtorëve të shkollave, eleve që ati nxënësve të cilët janë duke u treguar jashtëzakonisht bashkëpunues në këtë drejtim dhe janë duke u çautur platformave të cilat janë të parapara nga shkollat e tyre, por edhe përmes rrjeteve sociale. Më të vërtetë unë jam i kënaqur me punën që është duke u bërë, sepse në kushtet të cilat gjimbi, me përvojën të cilën e kemi deri më tani në këtë drejtim, po them të drejtën, është duke u bërë një mësim jashtëzakonisht i mirë dhe po besoj që të vim deri te një moment ku nuk do të kemi probleme ndoshta edhe te vlerësimi që është një çështje komplekse, por të jemi sa më ran dhe që ky vit shkollor në pamundësi ndoshta për të mos kthyer, por që po shpresojmë se do të kthehemi në bankat shkollore, atëherë të përfundoj si është më së miri. Por një gjë duhet ta kemi edhe parasysh se ne do të kemi pak probleme ndoshta me testin e klasës së 9, gjithsesi testin e arritshmërisë dhe testin e maturës, por tash nga informacionet që kemi marrë nga Ministria e Arsimit, presmi që mbranda javës të vinë apo mbranda muajit maj të na vinë edhe disa informacione lidhur me realizimin e apo mbarvojtjen e këtyre testeve, mënyrë që nxënësve të klasës të 9 dhe klasës të 12 mos t'ju humbët shansi për të regjistruar në një nivel më të lartë arsimor. Faleminderit shumë për kohën, drejtori. Faleminderit të prijuve. Shikues të nderuar, ishim në linjë me drejtorin e arsimit në Ferizaj, Afrin Llabjani, me të cilin biseduam rreth udhëzuesit që e kanë zjerë së fundmi Ministria e Arsimit për vlerësimin e nxënësve gjatë mësimit në distancë. Nxënës të dashur, ju vazhdoni të qëndroni në shtëpi tuaja, duke ndjekur mësimet nga distanca përmes platformave online, duke shpresuar që në një të ardhme të afërt t'i ktheheni objekteve shkollore, aty ku e keni vendin. Suksese në mësime dhe mirëmbetje.